Jemi rikthyer në studio dhe po diskutojmë në fakt, po flasim për një histori shumë të bukur pas 20 vitesh mundimesh për të bërë një fëmijë dhe nënt aborte. Sot çifti Mezi Nolli nga Kosova kanë ardhur sot në studion ton për të na treguar që më në fund janë bekuar me një fëmijë, me një vajzë. Dua të vazhdoj pak historinë tuaj para se të vinte dhurata në jetën tuaj. Si ka qenë jeta juaj? Ishte aktive, bëni të udhëtime, patjetër tani ka ndryshuar dhe ritmet e dhuratës ju bëjnë ndryshe. Normal, jeta ka qenë normale. Normale. S'kemi menduar asnjë herë në mënyrë negative, gjithmonë në mënyrën pozitive. Tani si ka ndryshuar, sidomos për babin. Për momentin mirë, normal. Ka qenë një gëzim i madh jo vetëm për ne, po për gjithë familjen. Shukë edhe shumë mirë. E ndimoni i shpresën? Po, sigurisht e po. Vete që 6 muaj ka linë vajza, 3 muaj e pushim. Ju jeni zjarfikës, në fakt, dhe pa tjetër duhet jetë gjithmonë në gëdishmëri në punën e ti. Shpresa, pa tjetër gjithë këto mundimet kanë edhe një kosto. Qëfarë, nëse unë të pyës përveç anët psikologjike që ka kosto psikologjike, sa shumë keni shpenzuar për këtë situatë, sa shumë keni pasur ndim nga dikush, sepse do vërtet një ndim. Ndim. Normal, vlau më përnanë së të vetë. Vlau i përrimit i përnanë. Edhe në kanë ndimu gjithë mund për këto shpenzime. Ju kanë ndimuar. Edhe vetë kemi përnu, po edhe në kanë ndimu shumë. Kunate. Kunate. Edhe je falenderuese. Po, normal. Deri në fund. Po, falenderuese shumë. Tani besoj me dhuratën jeni shumë të kujdeshëm, nuk e lini me asnjë. Tani, vajzën kujt ja dhashun në fakt? Ja dhash djalit Kunatit. Është djali Kunatit, ë? Po, vajza tymi që na ka ndihmuar. E kuptoj. Pra ti, i beson. Mia janë rritme neve, se na jemi ala bashkësi familjare. Jetoj me fëmijët Kunatit. Po. Ata jo që janë kanë, ata janë kanë sikur fëmijë të mi. Dhe tash, gjatë shtatë zanis, kisha komplikime. Djali Kunatit i madh ishi martu, i fejun. Edhe dua ta falenderoj edhe familjen e nusës. Ish një vajzë e re, 17 vjeçare. Edhe vendosëm për 2 ditë për me marrë ato, ish ko pandemija, këtë izolem. Edhe vendosëm, po familja sajna qa që mirë, na dhanën vajzën, pa darsëm, pa kur gja. Edhe marrë, maja më kujdes për mu, për bashkëshortin, për babën e burrit, edhe ardhë, vajzë e rini, vajzë pishkullë, për muaj është si vajzë e jemë tash, edhe u martuaj, tash të jalash vajzë e mdurë. Ajo i qëtësojnë në faktë. U mësu se tash na me një shpi jemi, edhe u deshtë dhe e të martuaj, shko ku jemë, për me... Ndodhin gjëra që të ndodhin t'i shka tjetër. Edhe pëse unë e kom pasë shumë më dhemke, se isha vetë femën. Kështë e ka në janë ndër tjetër, tash përshka konë tema e mu martu. Për është një person që nuk ma përmënë korë. Jo, dhe të më ku marë për ta Hollandin, jo për ty. Se është tash e pjeza, me më thati qka e bre ku marë për ty. Po jo, është një vajzë butë. Shpesa, shpesh e flitet dhe për parandjenjen e nënës. A ke pasur këshu parandjenja që të shkon të mirë, dhe pse nën të aborte, pa tjetër... E kom pas para ndjenën, po apet kërë kësha ata, apet e kësha atë frikë, frika ma shumë dominojke. Edhe pse, gjithë e kësha bashkëshortin, e kësha doktora Frimin që më telefonojke. Për shdo shqetë se më doktora Frim, edhe pse kur nuk ka pritu, mu lejmëru, se me viber, i shkon izolimin, e arën mu e kësha kontrolën, Filipjanët me shkon Gjakov. Êshtë një kohë që i shkrit izolunë me dizinfektuz, e kësha stresin, krejt fiteshin peshën, në shtatë zani hupa peshë. Kisha stresin, në frikë isha me hangër, të isha nëjë tension. Edhe fakt, kalonën, e pse u kanë kohë e gjatë për mu të verë, vape madhe, për shkaj. Iko, edhe kur i kujtonë, kohë është i sfit, beshë. Eshtë edhe kjo për gjithë të qefë, bjetam gjithë të përsen që ta merë thminë në dorë. Gjithë të sen harran. Onë e krejt ajo, njëra negative jetës, e më ka hukë mua, e kam vishë pozitiv me pjistë, e ku marrë tash vajzë ndorë, edhe u kry më jetë. Si kur harrojnë pas ta i gjithë? Krejt harrojnë, edhe pse kom pas vujtje dështime, operacione, qëndrime në spital shumë, ka 3-4 mujë, u bana me ato motra në spital me doktoresha, si t'ishtë antari familjes me ta. U bët një familje. U bën familje. Po tash kër vika i kua dështimit, edhe ato e njëshin vetën kesh. Absolut. Unë i kom po doktoreshen,
të kojtë, kërë më ka një. Unë qaqë, ato kojtë që në ne thesha, unë nuk dorëzona, unë apet ko me bo fmi. E kësha atë mënyrën pozitive, thesha, unë e minerë ko me me i të shtatë zonë. Nuk jam dorëzu korë. E dorëzimi është i fundit. Ke bërë shumë mirë që nuk e dorëzuar se sot ke një vajzë. Të pyes pak, zotin Florim, nëse unë ju kërkoj të më veçoni vetëm një qasë shumë të vështirë që keni pasur gjatë shtatzanisë të shpresës, ose gjatë nën të aborteve që ka pasur, cili ka që në i moment që ju humbet edhe shpresës, të të thot shpresës? O, ne tamë, o kanë shtatzania, shtatë. Isha 21 afshë. Edhe kanë 25 djetore. Krishtindjet fest, ishtë një natë me mjegull, edhe paprit, doktor Naser Afuna, qaj që më ka odhëzu me shku të doktor Afrimi, u konë kujdestar. One qaj që mora tragjike tri avë, pa u qupi shtratet. Sa mujshë ishe? Niste një avë, 5 muje diqka. Ma bën shpres, u konë gjystet mramje, ta shpresa që tha levez, si mje, kërë më sheke ratë, ju doke shumë gjynapi mi, ta shpresa që levez pak, ta shio bre, ta shë dhe pak, bile dhe në 7 mujë. U bora në gjysë një mlejt e posh vetin që nuk jam mirë. Pethirin mu të rëmë bukuri. Erdha, jo shpres t'i kena shtas... Vesh ish uje shtu mu derdhë. Po në shtas është, sa tu s'kishin qef. Edhe shkua ma e keqe jemi, one hina me... Dheqë beba. Edhe hina, po... Mora si kur frikë, se shëndet e më nuk kish mirë, kisha me mora gjitë madhe. Hup ke vedia mu. Edhe më hupin që atë moment, kisha një farë ndjenje të keqe që unë jam ka vdes. Edhe kërë më kanë qitë pi më balantës për me më qunë salë të operacionet, më më ka hupa këvedia dhe këmë një doktor Nasrin që ka thotë thërë një familjarë se shpresa nuk është mirë. Kishin frikë edhe për shëndetin tëndë? Frikë edhe në qatë momente këmë po një shoqe që ka nejtë me mumë Raimondën. Ja këmë po Raimondë tërë ma Florimin. Edhe ajo ullë ka kojtë të shmetirë Florimin që mi thajtë dhe të ka linë djali, është trishtim si jo mi thajtë dhe të ka vdikë biba. Ajo qatë shketë që i ka përjetu që sëtë e kam si shoqe ato. Edhe e di që qatë moment, edhe mo e cikë që dejnë ka në oran 11, dejnë 4 nësë këmë po zvedije. Kjo ka qenë edhe për ju atërë momenti me vështirë? Po, normal, normal, e i moment, stres. Me gjithat... Me gjithat dhe unë do vazhdoj të them se e sot për lotur shpresën edhe nuk duha të kujtoj, të bëjt kujtosh ato momente. Me gjithat dhe sot është ndryshe për diçmëria juaj. Flasim pak për diçmërin. Mësua e tani, fle gjumë dhe shpresa se tani me beben, besoj ke haruar gjumë. Gjumë... Ti farë gjume. Pakë? Po, po jemi ngi gjumë balë, 20 vjetë. Së që tenë që ta ka prish gjumë në kërkosh. Sot e prish dikush. Problemin e kemi kërkosh për vlejnë atash me vojtë. E bëni me turne, apo është shpresaj që bënë turne në atës? Bashkë, bashkë. Bashkë. Nëse ju, pa tjetër, sot është pak herët, sepse është e vogël vajza, por projektoni jetën e saj, arini ta projektoni të ndëroni, ku të doni ta shihni, përveshët këtë shëndetin maksimal, por qëfar ndrash kini përbaj? Normal, si shdo prindë, ko që me po mirë diqka. Nuk di, ta shë në fund dëshira vojzës. Vojzës, imi një prindë që s'kina mi aprish kor vojzës. Aja se por ta këtë shëndetin, isha lajrun zote. Aja qa dë në rrugën e vetë, ku me zgjetë vetë. Na si prindë, na ka përkrojën gjithë. Aja rrugën e vetë, ku me zgjetë vetë. Do vazhdoni të jetoni në Kosovë? Po. Ja, Kosovë në rëmëshë. Si të mos tani që lindët e vajzën, besoj për diqëmëria juaj është aty. Ani duat ju pës, a keni menduar të bëni një fmi të dytë? Normal se po, nëse ka thonë zoti. Normal se po. Keni frikë mos të përsërit e të njëta i gjë? Jo. Jo. Absolut. Kemi vajzën tash. Ona pozitive. Dhe të isha negative, ju bëja apel këjtë nana, këjtë femna, që më sta marrë në dështova një herë, dështoj apel. Këmë dështoj në nëherë, për nuk jem dërzu. Nuk o ka në letë për mu. Mun lulla me trapi dorës janë balja në në fëmi. Po nuk jem dërzu. Shpresa në qëfar mua i zakonisht ishin abortet? 21 javë, 10 javë, 8 javë, 18 javë,
blajt, nuk u zhvill, dy nuk janë zhvillu heq. Po që ata blajt i kom pas ma lartë, se nuk nisha levizje tynve. Në dy, më do ke kur gja, po ata tjerë që ishin ma të mlaj levizjet. Ke pasur edhe... Po, si ishin fëmija 5 muj e diçka 3 javë, 21 javë që ishin fëmija të mlaj. Që ata i kom paritu marat. Ishin 7, edhe që është në interesant, për një 5-6 një kanë vishë me, djelë. Ishin djemë? Po, edhe tash kërë vim shku të mjeko, kërë më tha vajzë për mu kanë një këzim shumë i madhë, të kështë qiptar kitë e dënë djallin, për mu kanë ta ma një lumëturi ma e madhe. E ke dashur vajzën? Po, se në tesha, tash kërë më thike mjeko djallë, më s'kisha qef, ma shkurt. Kërë më tha vajzë, më në qatë u lumëturua dhe ma shumë. Nese burë pak. E, po ta njësë besoj, jo nuk besoj, nuk besoj. Nuk besoj se kam nduar gjinin. A pet, pritë shumë. A për mu ka një lumëturie madhe shumë. Pare se ta mbyllë, mund dua dhe një mesaj nga Zoti Florim. Qëfar mund të thoni babalarve që janë në basën në të njëtë situatë se që keni qënë? Orë, ne kam një prasi për gjitha ta që kanë njëtën problem si që kemi posë ne. Mos të dërzuën të kenë shprejsa gjithë mund se në fond do të vijë edhe ona pozitive. Durata e madhe. Normal, durata e madhe. Shpresa edhe nga ty një mesaj për të mbyllur. Unë për krejt qiftet, mos dërzohen, sidomos ata që janë Kosovë, kam një akt fort. Për mu, doktor Afrimi, doktor Fatosi, Talanti, ata janë për mu zote dhe ata. Se rane në atanë se dhe kam vajze. Ose unë bëjnë shpresën. Edhe pse e kom pas vajze në më thash, gjendje të keqe, ata unë s'ku mujtë ata mi vrejtë, që vajze jam është gjendje kritike. Edhe s'di... Dhe të jenë sa më të bashkuar qiftet? Sa më të bashkuar, për shka probleme si të mijat, më s'pas të kërkosh, po qaj që ka, janë mjekët, është spitali fati em, kanë... Jëmë pa isë me tanat operaturën, letecin, fëmija që me më nuk ka. Se letë kushtën, fëmija që me më nuk ka. Ju falimderi vërtet nga zemra, dhe falimderi që erdhët dhe me vajzën, shpresoj mos ta këtë zëngjumi të anisë, dhe mund ta këtë zëngjumi të ftesën. Besoj që krynë punë gjdo të qiftet kjo intervjist e jonja. Falimderi. Edhe pa tjetë që edhe për vajzën dojtë edhe një kujtimi bukur që edhe një su dhe televizim. Spitalit fati jem, i përshëndetje për gjithë stafën e spitalit fati jem që gjindët në Çaglavic, në periferitë e Prishtinës. Ju kanë dimuar, falimderi shumë edhe një. Edhe në një normal spitalin fati jem, për dhe gjinekologjin komplet. Si pi fati, të jam një më shku në spitalit shtetit. Je lidu më shumë me ata, pa tjetër. Po, jo, fati jem, më më ka orientuatë, zonë në thashë, në këmpo qef me linë të fati jem. Dhe ta më dhesha dalë si zoja dhe më Adi ndo rastën a për spital që ndodhën, për dhe ata e kanë shumë mirë ndaj mije. Pa tida duhet falenderuar, se pa andime në tyre, azi nuk do ishte mundur. Ata e kanë shumë të mirë ndaj mije. Ishte vërtet një knajsi që u njoha nga afer dhe me shëndet për të dy dhe për vajzën. Falenderit shumë. Ta shihni sa më të lumëtur dhe të... Dhe zhëtë që gjithë të kënë sukses. Falenderit shumë, shë knajsi. Ne do të shkojmë në publicitet që imi pas pak në pjesën e fundit.